Shpjegimi përfaqen 25. Tani e vura atë tabelën, ose atë shënimin në mur. Did you put that sign up now? Pra kemi thënë që për vënje të një fotografie, një shënimi në mur, në derë, në dritare, etj. Put up është forma standarde. Pra, did you put that sign up now? Në rast se ka emër në mes në shprehje foliore, atëherë mund të vendosim emër në mes, siç është këtu, that sign up. Por mund të kemi edhe variantin tjetër, did you put up that sign now? Ndërsa, nëse do të ishte vetëm it në vend të sign, did you put it up now? Do kishte vetëm një variant. Mos kam bërë ndonjë gjë që të ka ofenduar. Have I done something to offend you? Përdoret fillimisht present perfect simple have done, sepse ndihet efektin të tashmen, pra dua të di, dua lajm, dua informacion, nëse ka ndonjë gjë pra që të ka ofenduar, pra ndihet efektin të tashmen. Ndërsa, did I do anything to offend you? I përkiste një momenti të caktuar në të shkuar, pra në kontekst do ke dalë se s'bën një pikë kohore referimi që do përdorej did I do something or anything to offend you. Atë, këtu ka një farë ndryshimi, sepse të dy janë të mundshme, si something dhe anything. Kë kemi përmendur rallëherë tek niveli 2 dhe 3, nuk është përmendur shpesh. Pse janë të dyja të mundshme dhe something dhe anything? Have I done something to offend you? Në rastin kur të dyja janë të mundshme, të gjitha fjalët e përbëra me some nënkuptojnë që ka shumë mundësi që përgjigjja të jetë po. Për në rastin konkret, me qenë se thonë have I done something to offend you, dhe do të pret me shumë mundësi, situata ka ardhur në formë të tillë, çka i ka lënë të kuptojë personi që po bën këtë pyetje që ka diçka këtu në këtë mes. Have I done anything to offend you? Është pyetje e mërfillt. Personi që po bën pyetjen pret përgjigje ose po ose jo. E njëjta gjë dhe do të ishte edhe pa simple, did I do something to offend you? Did I do anything to offend you? Po e njëjta gjë. Pra gjithmonë kur janë të dyja të mundshme, fjalët e përbëra me some nënkupton që ka shumë mundësi që përgjigja të jetë ashtu siç ai që bëbën pyetjen mendon se do jetë. Ndërsa me any, gjitha fjalët e përbërë me any, do të thotë që është një pyetje mirëfillt, mund të jetë përgjigja po ose jo. Dukesh pak sa i distancuar me mua, you just seem a bit off with me. Pra, e kemi përmendur edhe përpara këtë, off with someone i distancuar, i ftohtë me dika. Një variant tjetër do ishte edhe, you seem a little distant lately. Kote fundit. You seem a little distant, pa që shkruhet distant, i largët, fjalë për fjalë. Po marr një leukoplast, I'll get a plaster. I'll get a plaster është normalisht në përdoret në anglishtën britanike, sepse në anglishtën amerikane nuk do të dëgjoj. Normalisht plaster do të dëgjohet ose a bandage, pra bandage, a bandage, ose shumë e zakonshme në anglishtën amerikane është edhe I'll get a band aid. Pra band me vin në mes aid. Pra edhe kjo është shumë e zakonshme në anglisht amerikane, pra, ose band aid ose bandage për leukoplastin, dosa I'll get a plaster është me zakonshme. Gjithashtu a bandage është zakonshëm edhe në anglishtën britanike, por kryesisht në gjuhën spitalore, pra në gjuhën mjekësore. Plastër është mjaftueshme në gjuhën e përditshme. Ju më nervozoni dhe unë e humb të ruan, you wind me up and I lose it. E kemi marrë disa herë tashmë, wind someone up, kuptimi parë fare është kurdist, nëse kuptimi figurativ është me bën nervat kaçurel, pra më nervozon shumë. And I lose it, pra humb të ruan. Një variant tjetër do ishte you really get on my nerves, nuk kem bëjmë mend nëse kemi marrë apo jo, por që gjithsesi duhet të dali brenda 100 fajshit. You get on my nerves, pra get on my nerves, ti me gjithmonë mingre nervat, and I end up losing it, ose I end up losing my temper, po letë të themi I end up losing it, end up është përfundoj. I end up losing it.
Pá, you get on my nerves and I end up losing it. Em italiano, you wind me up and I lose it. Assai poi bante radioscopi, assai poi ben radioscopi per momentin, she's being x-rayed right now. Pra, she is being x-rayed right now, është njëna do format e rralla, ku bia gjendet me në gë. Pra, she's being x-rayed right now. Assai poi ben radioscopi per momentin. Një variant tjetër, dëvend të she's being x-rayed, ishte she's having an x-ray done at the moment. Pra, do ishte njësoj si variante që kemi marrë tek dyshi me have the house painted. She is having, fillimisht një për momentin, do të prapë mbetet present continuous, she is having, an x-ray, pra këtu do kemi an, e kemi si emër, tashme jo si mbi emër, si gjështu, an x-ray, pa e dën, an x-ray done. Pra, I have the house painted. Done këtu është zvendësuesja e painted. At the moment. Që deri diku do ishte më zakonshme që na falur se sa variante që keni këtu. Është pak ka shumë gjua e stafit mjekësor. She's being x-rayed right now. Mos i jep shumë shpjegime asaj. Don't explain yourself to her. Don't give too much explanation. Dëgjohet në nxënësit e tjerë e tjerë. Ky është varianti që do të dëgjohet më shpesh në gjuhën e folur. Pra, don't explain yourself to her. Një variant tjetër do ishte edhe don't justify yourself. You don't have to justify yourself to her. Pra, you don't have to justify justifikoj yourself to her. Është po thoi se paka shumë aty aty, pra e njëti kuptimi, njëti përdorim. Gjithsesi, don't explain yourself to her, mbetet forma me zakonshme për të thënë, mos jep shumë shpjegime asaj. I hap pak dritat, do të një bëm pak më të forta. Can you get the lights up? Për në rastin konkret, bëhet fjalë për dritat me gradim. Nuk para do të dëgjohet can you get the lights up, kur bëhet fjalë për ndezje dhe fikje dritash me vetëm një çelës automatik. Pra kur bëhet fjalë për dritat me gradim, do themi can you get the lights up. Ndërkohë që ndoshta kemi marrë, ndoshta të marrë pak më vonë, can you dim the lights, dë i më, pra can you dim the lights, i ul pak dritat. Pra e kundër tekstaj, can you get the lights up, i hap pak dritat, do të një bënë pak më të forta, e ngre pak gradimin e dritave, dhe sa can you dim the lights, i ull pak dritat, i bën pak më të, pa, e ull pak nivelin e dritës. Nuk ka për të shkuar puna deri aty, it's not gonna get to that. Pra kemi going to, it's not gonna get to that, pra shikim absolut personal, get to that, nuk ka për të vajtur puna deri aty. E një dhe gjë në vend të going to, mund të përdore dhe will, it won't come to that, kush është më fort, sigurisht që going to kemi thënë është një siguri pak sa më lart, më fort në krahasim me willin. Nuk është se okay, kjo është forma më e zakonshme që do të dëgjohet në gjuhën e folur, it won't come to that, ose atëra it won't come to that, ose it won't get to that, është pothuajse e njëjta gjë. Megjithatë, deri tiku it won't come to that, nuk janë të dy e njëjta gjë, pa pavarësisht se ndryshon dhe folja bëhet come, it won't come to that. Me come nën kupton që këtu, në situatën ku jemi ne, këtu, ajo situatë që do na prek ne, që do ndikoj tek ne. It won't get to that, it's not gonna get to that, nuk ka për të rritur puna dhe aty, pra nën kupton, nëse e zvëndsojmë foljen come me get, nën kupton, një situatë që jo detyrimisht do na prek ne dhe do ndikoj tek ne. Pra nuk ka për të shkuar puna deri aty. Sa shfaqësimi kot që duket, how lame does it sound? Pra how lame does it sound? Lame, kuptimi parë fare, është i qalë.
pa ecë qalë qalë, një gjë që është e dobet në cilësi, në kuptimin i qalë, në kuptimin figurativ, gjithashtu, pra jo cilësore. How lame does it sound? Sa shfejsimi ka që duket. That's so lame. Shumë budalli, shumë shumë shfajsimi dobet, shumë gjë dobet kjo që the. Nuk është totalisht e njëta gjë me how boring does it sound. Sepse ka disa nxënës që thonë a mund të zvëndsoj me diçka tjetër. Nuk është se do të zvëndsoj me diçka tjetër. Nëse ti gjoni do njëherë how boring does it sound, ka të bëj vetëm është e mërzitshme, nuk ka lidhje me lame. How lame does it sound është jo cilësore. Thelbish jo cilësore, jo e mërzitshme. Ta njësim këtë pun, let's get this show on the road. Pra, let's get this show on the road është e njëta gjë, është shprehje për të mësuar përmendësh, është e njëta gjë me let's get started. Si është është shprehje, për në vend të që të thoni let's get started, është let's get this show on the road, hajde, ta njësim tani, është pak sa me efort, sepse është shprehje. Të mësuar përmendësh. Nuk e vesh atë për në shkollë, vesha këtë sipër. You didn't wear that to school. I wore this one over it. Pra, you didn't wear that to school. I wore, është pas simple e wear, vesh, this one over it, sipër. Pra, një varën tjetër në vend të you didn't wear that to school, dhe ishte, that's not what you wore to school. That's not... That is not what you wore. Nuk ishte ajo që ti veshe. I put this one on top. Dhe ishte vranti tjetër. I wore this one over it. I put this one on top. Pra, put on është vranti tjetër. Për të thënë vesh. Në rastin konkret, you didn't wear that to school. Pra, është drejtimi. Nuk e veshe atë tek sa po shkoje për në shkollë. Është thelbi me qenë se është fjallia, është para fjalla tu. Unë dhe ti jemi në të njëtën situatë të vështirë, you and I are in the same boat, është thrisht shpreje, jemi në të njëtën varkë fjallë për fjallë, sepse boat, kuptimi parë është varkë, është thrisht shpreje për të mësuar përmendësh. You and I are in the same boat. Një shpreje tjetër e zakonshme, kryesisht në anglisht amerikane, është we're in this together. Është shumë e prafër, është pothuajse e njëta gjë me këtë shprehje që keni këtu. Pra, you and I are in this together. Sepse kjo shprehje nuk do you and I are in this together. Nuk do përdorej kur kemi të bëjmë një situatë neutrale, por një situatë komplikuar dhe të vështirë. Kjo që është pothuajse një tajgje me shprehjen you and I are in the same boat. Ose we are in this together. Si është puna që i rrotullon sytë sa herë që them do një gjë, what's this thing with you rolling your eyes every time I say something? Pra, what's this thing with you, si është kjo puna me ty, rolling your eyes, roll, kuptimi parë është rrotulloj. Every time I say something, sa herë që them diçka. Pra, what's this thing with you, si është puna me ty, ose mund të themi dhe ndryshe, why do you keep rolling your eyes when I speak? Why do you keep rolling your eyes when I speak? Ose, mund të dhe në form tjetër, what's up with the eye rolling? Por tani dhe kemi me eye rolling si emër. Dhe me dha përpara, what's up with the eye rolling? What's up në rrasim këtë është njësoj me what's this thing? Si është puna? A ka mundësi që t'ja ulësh zërin? Kemi thënë tek nivelli 2 që kur flasim me mirësjellje, a ka mundësi, nuk themi can, po could. Nuk është e shkuara, por është mirë sjellje për të ardhmen. Could you turn it down? Pra, could you turn it down? Ndërsa, can you turn it down? Ja ullë pak zërin? Duhet e këthemi djathtas të dalja. We should take a right at the exit.
Fillimisht në fund fare kemi dy shqiptime për exit. Exit ose exit. Pra ose me s ose me z. Janë të dy të zakonshme si në Britani edhe në Amerikë. We should take a right at the exit. Take a right. We should take a right. Sugjerim. Ose mund themi our exit is on the right. Our exit is on the right. Më duhet që të fashoj këtë të çarën. I have to dress this cut. I have to dress this cut again. Është term mjekësor për dëgohet në për spitale. I have to dress this cut. Për më duhet të fashoj. Një form tjetër do ishte dhe I need to bandage, ose I have to bandage this cut. Pra ajo bandage që thamë pak më sipër, që ishte si emër, këtu është folja. Pra t'i vë fashon sipër, t'i vë lekoplastin sipër. Sirtari i par djathtas, top right draw, fillimisht njerë, nuk ka fjal first për i par, si që themin e në Shqip. Është vetëm top right draw, ose bottom right draw, sirtari fundit djathtas. Pra top dhe bottom, sirtari par i fundit. Pra gjatë do ishte, it's in the drawer on the top right. It's in the drawer on the top right. Me gjitha ta, top right drawer, në këtë le forme, si që keni këtu, e keni forme më të zakonshme, nuk pare të gjoni në formën e gjatë. Që bërë e pëse what kept you? What kept you, që është kept është pas simple e keep, është shumë e zakonshme si shpreje, what kept you? Po të nga vajtë, që bërë e pëse vënove, është një të gjeme, why are you so late? How come you are so late? Shikos e këta kava rastësisht, jashtë, look who I bumped into outside. Kemi marrë diçka tek nivelli 3, po në mos gëboj është run into të nivelli 3. Run into dhe bump into janë në njëta gjë. Takoj rastësisht dika. Pra look who I ran, se këtu është në të shkuarën, do ishte nga r-u-n, në pas simple r-a-n. Në shqiptim me mjetisas të s, look who I ran into outside, e njëta gjë, si që keni këtu, look who I bumped into outside. Ku shkove, ku përfundove, ose nga humbe, where did you get to? Pra, në momentin që dëgjoni fjalin, where did you get to? Pra, kjo është nërsyeja pse ka get, edhe to bashk, pra, nga shkove, nga përfundove, nga humbe. Është pak sa më ndryshe se sa where have you been. Të dyja tregojnë po të njëjtën gjë, pra where have you been, nga ishe, varet nga intonacioni se si të thua, por në momentin që thell që një anglisht folës thot where did you get to, nga përfundove deri tani, nga shkove, nga humbe, është pak sa më e fortë në krahasim me where have you been. Pjesa e dytë. Ajo i ka ndërprerë laçet, she is off her meds. Pa apostrofsa ja është is, she is off her meds. Meds është medicine, normalisht medicine është i panumërushëm, por kur thuhet në formulën shkurtër meds është me të sën në fund, në informale. Pra, gjatë do ishte she is not taking her meds. She is not taking her meds. Si që kemi thënë që në nivelin e dytë që për ilaçet dhe mi vetëm folien take. Ose medication gjatë, pa kur e keni gjatë medication nuk ka së, është e panumërushme, meds në informale është me së. Ose mund të themi she has stopped her meds. She has stopped. Gjatë do ishte she has stopped taking her meds. Nuk po i merë me ilaçet, i ka ndërprerë ilaçet. She has stopped taking her meds.
më duhet të dal për pak kohë. I've just got to nip out. Nip out është informale. Në momentin që thuhet nip out, do të thotë që do dal vetëm për pak kohë, prandaj keni në klapa dhe pak kohë. Që do të thotë, është një sosi të thuash, I need to step out for a bit. Është një sosi të thuash, I need to walk out for a bit, I need to step out for a bit, I need to go out for a bit. Nëse nuk do ishte nip out, do ishte pak a shumë for a bit, që të ishte e barabart me nip out, nëse do kishim folje tjetër. Është ditë për të mbajtur mend, it's a day to remember. Nuk ka ndonjë alternativë tjetër përveç kësaj, pavoj se kjo do dëgjoj vetëm, it's a day to remember. Ajo u ngjit në chat-i me ata, she climbed up on the roof with him. Pra, climbed up, up është vetëm shoqëruese, on the roof, me on për chat-in, with him. Që do të thotë, mund të ishte edhe faleminderit dhe she went on the roof with him. Kur themi she went on the roof with him, nuk e përcakton se si hipi, ndërsa she climbed ungjit. Ata zgjodhën që të bënin një syqor, they chose to turn a blind eye to. Kemi pas simple e choose, pra me një o në shkrim tani, chose to turn a blind eye to. To turn, të kthenin fjalë për fjalë, a blind, fjalë për fjalë, i verbër, eye, edhe të në fund. Është shprehje, për të më thë përmëndësh, nuk ka kuptim pa tonë në fund. Pra, jo they chose to turn a blind eye. Si që të dëgjoni shpesh në përfilme, është normalisht me tu. They chose to turn a blind eye to. Pra, bën një syqor. Një variant tjetër normali, një variant tjetër, paka shumë thelbi, nëse nuk do ishte kjo shprehje, ishte they ignored it on purpose, they ignored it on purpose. Ose they pretended not to notice. Pretenduan se nuk u vënë rreth e tjerë. Mirë, atë fiks shprehje që kemi në Shqip bën një syqor është they chose to turn a blind eye to. Pse për bën kaq të madhe, do të thënë këtë punë, why are you making a big deal of it? Why are you making a big deal of it? Është sërish shprehje, pse për bën kaq të madhe. Fjalë për fjalë, pse për bën një marrëveshje, pse për bën një gjë kaq të madhe. Është njëta gjë me why are you overreacting? Overreact, reagojmë më shumë nga që duhet. Why are you overreacting? Një variant tjetër shumë i zakonshëm është edhe why are you blowing this out of proportion? Pra që si që është blow, që kemi thënë shpërthej ose fry, dy kuptime, why are you blowing this out of proportion? Pra, pse po e bën këtë më të madhe nga ç'duhet? Sa kohë ke që e di, how long have you known? Pra, kemi how long për sa kohë, që kemi marrë që në nivelin një, have you known, present perfect, sepse po lidhet e shkuara me të tashmen. Nëse nuk të nisni me how long, mu të nisni me when, po të ndryshoj koha, when did you find out, kur e more vesh? When did you find out, kur e more vesh? Jam i tmerruar nga kjo gjë, I'm terrified of it. I'm terrified of it. Mbas terrified, lidhja bëhet me of. Përbërtimi terrified nuk është i friksuar, po i tmerruar. Jeshtë zakonisht i friksuar. Pra, është një të që me I'm so scared of it. I'm really scared of it. Ieni më ka mbuluar, dhe përta ka gënyuar për të më mbrojtër mua. Ian has been covering for me. Pra është cover for someone kur ti mbulon dika. Në sensin, në kuptim figurativ për ta mbrojtur. Jo pa for, po me for. Ian has been covering for me. Ose, në kemë marrë dhe një varan tjetër, Ian has backed me up. Has backed me up.
Po e mbahem 30%, I I'd stick at 30%. Apostrofëtoja është would, I would stick at 30%. Është një gjë, kjo stick, si që kemi thënë në kuptim figurativ, në gjisë, po do mbetem të kaqë, pashë kuptimi figurativ i në gjisë. Është një sosit të thuash, I'd keep it at 30. Pra, I would keep it at 30. Pse është me would, sepse nuk di nëse pala tjetër do birë dakord për 30% apo jo. Pra, nuk e di kush dhjetë marveshje përfundimtare. Pra, ndaj nuk ka kuptim will në rastin konkret, por vetëm would-i. Pra, I'd stick at 30%. Nuk kam vënë kur dorë mbi ty, I've never laid a finger on you. Pra, lay a finger, vë një gisht, me ty fjallë për fjallë, vë dorë, themin, në Shqipa ta thonë vë një gisht. Laid është pas simple, është pisorja e lay, shtroj, fjallë për fjallë, L-A-Y. Nga atëherë, dhe tani, kështu që kemi present perfect, have laid on, është lidhja, pra on you, mbi ty. Është një gjë, I've never laid a finger on you, me I've never harmed you. Harmed, me da, si pisore sërish, nuk të kam, fjallë për fjallë, nuk të kam dëmtuar asë njëherë. Jemi mbyllur, pa, është dhe fjallë për lokal, we are shut. Në të nëse të pyesin, a është një gjë, we are closed, totalisht një gjë, madje, we are closed, me da sigurisht, është më e zakonshme se sa we are shot. Me sa duket më pas kanë rënë dy kopsa, I appear to be missing two buttons. Tani fjalia I appear to be missing two buttons i bie çiksi gjatë. Fjalë për fjalë, me sa duket I appear un to be missing më mungojnë dy kopsa. Kush dizen një vran tjetër? Më i shpeshti do ishte I seem to have lost two buttons. I seem, duket, to have lost, lidhje dhe bëhet me to plus have lost në present perfect, to have lost two buttons. Kjo ishte pak shumë e zakonshme. Ose mund të themi ndryshe, it looks like, me sa duket, I am missing two buttons. E zakonshme dhe kjo, it looks like I am missing two buttons. E pranova si ide dhe ashtu bëra, I went along with it, pra vini rene për filma. Në momentin që, në fakt, në për filma shpesher, shkurtimi i kësaj shpreje, I went along with it, të dëgjohet pa along. I went with it. Pra, kërë dëgjoni në për filma, I went with it, do të thotë që I agreed to it. Do të thonë, unë e pranova si ide dhe ashtu bëra eca me ritmin, nuk e kundërshtova. Nëse do ishte me I agreed, do ishte I agreed to it, do i bëj lidhja me to, I agreed to it. Por nuk është fix një të gjemë I agreed to it, sepse I went with it, do të thotë që nuk kundërshtova dhe bëra atë që më kërkohet të bëja. Dësa agreed fokusohet vetëm të fakti që po apo jo, re dakord apo së re dakord, që nuk janë fikse një të gjë. Pra, I went along with it, ose I went with it. Nuk e kundërshtova dhe ju përshtata situatës. Ti zhdukesh për javë të tëra, you disappear for weeks on end. Pra, you disappear, appear, shfaqesh, disappear, antonimi me dë isa zhdukesh. Për javë të tëra, for weeks on end, është për qëtuar tekstin, pra for weeks on end, for months on end, for years on end, for days on end, është për qëtuar tekstin, pra nuk përbëndoj në ndryshim. Si të ishte on end, si të mos ishte, është një të kuptim. Një variant tjetër, ju, si të mos në anglisht amerikane, do ishte you are gone for weeks at a time. Pra, you are gone for weeks at a time. Dhe vend të on end at a time, është një të gjë. Të tëra.
Një thikë më pak, ose më ngon një thikë, one knife short. One knife short. Pa, më ngon. Më të thuajt edhe, we are missing one knife. We are missing one knife. Është e sakt, është një të gjë është e përdorur, po one knife short është një më pak në formën e shkurtër dëgjohet deri diku pak sa më shpesh. Jo aq poshtë, not that far down. Pra not that far down, not that down, not that far down. Far, për çfarë futet? Për të shtuar theksin. Po një të gjë, në vend të not that far down, do ishte it is not too far down. Në vend të that too. It's not too, të o, far down. Po prapa shumë, paka shumë prap tek far down, aty të përfundonim. U takuam rastësisht në rrugë, të njëjtën gjë që thamë pak më sipër, we ran into each other in the street. Pra, pak më sipër thamë we bumped into each other on the street. Kush është ndryshimi midis in the street ose on the street? In the street në mes të rrugës, on the street anash rrugës, në më dhe në trotuar. Ky është dallimi midis in the street dhe on the street. Pra, run into infinitivi, po flas për infinitivin r-una, që shkruhet r-una në shqiptim me a. Run into dhe bump into takojnë dikë rastësisht. Kënë kujdes në shqiptim në past simple, të gjitha foljet që shkruhen me a, do shqiptojnë me disas dhe es, pra këtu e keni ren. Kur shkruhen me u, shqiptojnë me a të pastër. Do që të me qesh qafe, do që të me qesh qafe, të mos shqetësoj më. Pra, në rastin konkret, you want me off your back, sërish është shpreje, më është një taj gjë me you want me to leave you alone. Pra, që dëgjohet pak sa më shpesh, të pak të në përfilma, you want to leave me alone. You want me off your back, të dëgjoni, shumë shpesh edhe you want me off your back, është një taj gjë, të me hiqni nga vetja juaj. Shpina është kuptimi i back në rrasë konkret. Është një dajgja, you want me to leave you alone, ose you want me off your back. Ishte hequr bateria dhe ishte vën prap mbrapsh. The battery was removed and put back the wrong way. Pra, the battery was removed, ishte hequr, and put back, dhe ishte vën prap, the wrong way, nga në gabuar. Një variant tjetër, do ishte, the battery was taken out, ishte hequr, jo was removed, but was taken out, and put back, po njësoj, incorrectly, incorrectly, ose the wrong way. Ke pyetur për mua, do të thonë ke bërë kërkime për mua. You've been checking up on me, në mos ka bërë kemi marrë tek faqet e para. Have you been checking up on me? Për në vend të have you been checking up on me, si që ndodhë në gjuhën e folur, nis, në vend që të nisi me gjysmëdim se fjeria pyetës, në informale, nis me për emër. Dhe bashkohet gjysmëtim si me folin e plot, por intonacioni sigurisht në betet rritës, që të tërgohet që betë për fjali pyetëse. You've been checking up on me, do njëherë dy gjemë dhe pa up, thamë se up ishtë vetëm shoqëruse, you've been checking on me, pra pa up. Qëfar të thot instikti, what does your gut tell you. Pra, what does your gut tell you? Kemi thënë që gut është instikti. Kuptimi i parë është brendshme, organet e brendshme. What does your gut tell you? Ose, what is your gut feeling? Që t'i gjoni shpesh herë në përfilma. What's your gut feeling? Dhe fjalitë e fundit, kush e pa i pari, dhe më thënë, kush ishte ai që e pa i pari personin tjetër. Who saw who first? Who saw who first? Nuk është ka variant tjetër. Më siguro për një gjë,
reassure me on one thing. Pra, assure, pak të rë në fillim, kemi assure, siguroj. Reassure, më siguro srish. On one thing, lidhë të bëhet me on. Me gjithë se përveç se onit, do kishte kuptim të about, reassure me about one thing. Pa një ndonjë ndryshim të dukshëm në kuptim, reassure me on one thing, reassure me about one thing, about më shumë çështje informacioni, por deri diku aty. Pse më kërkove që të vija? Why did you ask me over? Kemi thënë që over, për që në tregon, pikën e mbërritjes. Pse më kërkoj që të vija këtu? Prandaj kemi over dhe ask këtu nuk është pyes, po është kërkoj. Ok, ky është shpjegimi për faqen 25, si gjithmonë, në mënyrë absolute, nuk duhet të kaloni të faqja më poshtë, por gjithmonë duhet të bëni kalimin nga shqipja në anglisht, duke e zënë pjesën në anglisht. Çdo fjali, lexojeni në shqip, jepni variantin tuaj dhe më pas shikojeni nëse keni thënë saktë apo jo. Qoftë edhe një gabim minimal, qoftë një ndryshim minimal nga fjalia që keni aty, gjithmonë të bëni analizë, jo ta mësoni përmendësh.